Po mirë zoti Limaj, edhe ju nuk nifeni si personi ma, kjo të pyetja dytë, ta mora të drejtën t'ja bëj, se u ndërlidhemi, se ishta për ta bërë pyetje, do të çne me këtë moderacion, sepse ma shumë po t'inglon si, si me thënë një burë shteta, sa është maturim kjo i zoti Limaj, se do më na njovi një zoti Limaj që është shumë dinamik, si me thënë një uhes i frontit të shlirimit. E tash po vet këtu blerem, si një pacifist. Jo, s'foli si pacifist. I rexhon i cili lyp për gjithë përfshirje, moderacion. Gjithë. Çka është kjo zbutje zoti Limaj? Për cilën për vllau, për ti e di që gjithë akon bëgëm. Po, jo, si ka gjatë. A no e zoti Limaj? Je gjithë apo kërmë YouTube-n? Qyre aktivitetet e mia politike. Vesh një sen. Po këtë ditë me bërtit parlament. Po bërtasem për ngëm mu. Po vish, jo tas për bërte. Ngëm, jo, jo. Tas, kjo, paracitja jo e o filestore të regon që keni një zot i Limaj, i cili ka kalu për te. Jo, në fjalimin tem, në qëndrimet e mia, mund me thonë me gjusht, a ki po kërë që komunikuj me gjumë tashmër, po ka racionalitet. Dalimi, dalimi është, tash njëre, o emocioni që shprejt, është karakteri njëre, ti këshërmi fjallët, dhe qëndrimet e mija. Qëndrime me qenë racional, në argumentim me qenë racional. Jo a këna ngrit, a këna ullë zërin. Jënë dhe që se ngritin heq, e ullin zonit, co pa të bojnë. Edhe i bin të avullines. Co pa të bojnë. Po po, zoti Lima, e kuptoj këto, po natyra juaj politike. Ju me gjithat nuk vini nga, si me thonë, rështimi juaj politik, nuk është rështimi profesorave universitar që e kanë zonin e ullun, për me pleshtu dishka një nivelin akademik, me gjithat vini nga një sfer e jetës pak ma të, si me thënë, ma dinamike, ma vrull politik. Tani, po t'ingloni, ma i motun. A është kjo strategji politike juaja për të, si me thënë, për të zxanuar targetin e votuazve, apo për një ndryshim rëndësor në përrit politik. Unë në mendoj, përshkak që qëndrimet e mija politike, i kam për tej, se ngushtësirës, hapsirës, partijoke, pra ndaj, une nuk i bibi shmanda së një fjallë që këmë të preqenë politik. Nëse ma gjoni mu jo, një kundërshti të qëndrimve politike për vlasë, të krejt aktivitetit e në politik, në temat e rëndësishme për këtë venë, atëherë flasim. Pse këndodhë? Sepse unë më ndohë me bindje mi tha gjyra që i besej, e që i mendej. Une nuk mui me dalë që du para juve, para 2 milion njerëzve, me full diqka që i besej vetë. Nuk mundem, pra asë një shmim, pra asë një vot, pra asë një sen këtë vot. Pra ndaj dhe që nuk kam përplasje në qëndrimet e mija, në deklarimet e mija për tema transishme të i vendi. Kërë nuk marrë këmë folë që të për dialog, jo tonë, këni thonë, momre se hubë vota. Për me analise, nuk është kjo personal, nështë se të zia, kjo a kjo tonë time. Kërë këmë marrë tepa, së ku që falim për në mikën, për lesin, këtë hajpe, se kjo ka për veti. Zoti Limaj, konsideroni që kjo sinceriteti juaj në politik ju ka sjellur në këtë nivel të votave që i keni tani si partije dhe si lider politik? Ashtë kjo arsyeja? Shqeqoni, gënimi, janë dy njerë që kërë ka allaj në politik matësh me dy sane. Me votë fillimisht? Ka ja ka dalë, ja masë parë matën me vepra. E unë nga mi që përëm, unë për shamë, që të në Kosovë, sot që në Kosovë në politik, me se cilën matën për vepra për venin tem, për mu që kërë, për shka jenë politik? Për konsistencë. Jo për punë të më ajmë i bovenit. Ka pos vota, Hitleri, ka pos Mussolini, ka pos Miloševiqi, ka pos Dreqe i Biri. Kontekst është. Jo e ka pos vota, po vota. Për të më thu vota. Po që të në veprat që ka një më rapa. Unë hen politik e del për politike me qka del. Me të majtë me ndikush, për diçka që ke bo për venin, apo për diçka që ke mashtru, ke shpip, edhe je pa dukshën, sa politikali për kompos Kosova, sa ministra ka pos Kosova, para luftese, mas luftese, sa kry ministra, a marrën men, për çka marrën men? Që ata që marrën men sot, për menën sot, edhe në kuhën e komunizmit. A di që marrën men një uhesi Prishtinës qëtu, që ka qenë dikun kryetari Prishtinës. Nazmi Mustaf. A di pëse marrën men? Për vepra të mua. E të lutëm. Kështë që, unë jam politik, më majtë men, e më një krenar një PMS-a ime, për pun që këmë për